O mashtrusa, o dallaverexhinj. Mirëdita vëllezër dhe motra shqiptare kudo ku jeni. Ju që jeni në Gjermani. O mashtrus, pse gënjen? Ti që do të marrësh kredi dhe e heq veten si i pastër, jo shufën e kam të mirë, jo nuk kam asnjë kredi. Nga ana tjetër, ti je deri sudja, je deri këtu. Pse nuk tregon të vërtetën oficerit të kredisë? Pse e le që të vazhdojë punën dhe ti je i mbytur? Ti do që të bësh siguracione, ke halle, ke probleme andej këtej. Mundohuni që të jeni të qartë, mundohuni që të jeni të prerë, mundohuni të jeni korrekt. Gënjeshtra më tepër na dy ditë nuk zgjat në Gjermani, usta, se janë çdo gjë online. Ti që do të marrësh kredi, ti që do të marrësh në një shtëpi, ti që do të marrësh shtëpi me qera, ti që do të bësh lloj lloj pune në Gjermani, edhe një herë ju lutem, ju përgjërohem. E bardha është e bardhë, e zeza është e zezë. Mos mashtro. Thuaj të vërtetën, Dajo nuk kam brek, dajo kam brek, dajo kam lek, dajo s'kam lek, dajo e kam shufën mut, dajo jam i pastër, se të del dobiçi në prerë, se nuk kanë kohë njerëzit të merren me ty. Ti që do të blesh makinë, ti që do të blesh shtëpi, ti do të marrësh shtëpi me qera, ti që do një kontratë pune, ti do çdo lloj gjëje në Gjermani. Prandaj mundoni të jeni të prerë, të qartë. Ju lutem, ju lutem, se më qit në në shkëmallua. Dy gjëra ka. Dajo bëhet, dajo s'bëhet, faleminderit e kaq. Po e bere, të kam një herë mik. Po s'e bere, të kam tre herë mik. Thirri mendjes, shkule veshin, se jemi në Gjermani, e të keqen dajua. O Maksute Kadena.